Horoskopi ditor për datën 4 qershor ekskluzivisht në kanalin e Publialp. Abonohuni për më shumë të tjera. Shenja e parë, Dashi. Është kohë e mirë për të krijuar një marrëveshje në shtëpi, punë ose lagje. Njerëzit do t'i mirëpresin planet tuaja dhe projektet. Megjithatë, do të ketë më shumë kritika dhe pse do t'jeni të ndjeshëm ndaj tyre. Para se të reagoni negativisht, merrni frymë thellë. Demi. Është kohë për të luftuar për bindjet tuaja. Në të shkuarën keni bërë shumë kompromise për hir të harmonisë të grup, tani jeni në një situatë ku rruga drejt fitores është e qartë. Binjakët, është kohë të kërkoni më të mirën, një punë re ose rritje pagë do të ishin të mira si mundësi, mos keni frikë të drejtoheni njerëzve që kanë pushtet. Keni një reputacion për të bërë një çështje logjike e cila ka të bëjë për fitimin tuaj. Gafordia. Ndiqni me pasion qëllimet tuaja, asgjë nuk do të marri aftësinë për leadership. Kur përballeni me njerëz të fuqishëm, mos u ndjeni shumë inferior në lidhje me marrëdhënien që doni të keni. Luani, po jetoni emocione tepër të fuqishme, do të duhet të lini pas kohë zhgënjimet, pasi të keni pranuar normalitetin e ri, do të jeni të gatshëm për të rihyrë përsëri në shoqëri. Deri atëherë tregoni të butë me veten tuaj. Virgjërisha, puna me një ekip të gjallëruar do të jetë ndryshim i mirë pritur i ritmit. Ju pëlqen të shkëmbeni ide marketingu me njerëz inteligjent. Herë pas here do të keni dhe debate kryesisht miqësore. Peshorja, krijimi i një karriere doni apo jo, prioriteti ka numrin 1. Atëherë qëllimi nuk do të eci në perspektivën. Për këtë arsye gjithmonë kërkoni mundësira për të përmirësuar aftësitë tuaja dhe për të zgjeruar rrethin social. Akrepi, jeni gati për të eksploruar në një territor të ri dhe të panjohur. Disa miq do t'ju rekomandojnë të ruani statusin që keni, por mos i dëgjoni. Aplikimi në një universitet për antarësimin e një organizate janë disa prej mundësive. Shigjetari, jeni më të vendosur se kur për të marrë një ngastër prej byrekut që po ndahet. Atëherë, kundërshtarët do të jenë në tendencën e duhur për t'ju vlerësuar. Britsjapi, një marrëdhënie e re do të rrisë ndjeshëm produktivitetin tuaj, duke dëgjuar këshillën e tyre do të keni më të lehtë të përballeni me njerëz të vështirë. Duke rregulluar çastin tuaj do të keni më shumë mundësi për të investuar dhe kanalizuar energji. Ujori, jeni të lodhur duke e përzgjedhur dokumentat që ju duhen. Rregulloni pak hapësirën tuaj profesionale të punës, hidhni sendet e vjetra dhe ndani dokumentat në përskedar. E 12-a zodiakale Peshit. Ju ndiheni shumë pasionant, e nëse jeta juaj e dashurisë ka patur mangësira, kaloni më shumë kohë cilësore me partnerin, konsumoni ushqime të shëndetshme dhe vizitoni vende si koncerte, muzikë apo filma.